Këshilli i Evropës i kërkon autoriteteve shqiptare vendosjen e drejtësisë për ngjarje tragjike të 21 janarit, ku mbetën të vrarë 4 protestues. Komisioneri për të drejtat e njeriut, Nils Muizhnieks, gjatë një konference në Tiranë, i quajti hetimet të paplota. Një numër njerëzish të përfshirë në ngjarjet e 21 janarit akoma nuk janë përpara drejtësisë. Ka të dhëna se hetimet nuk janë kryer si duhet, si rezultati shkatrimit të provave. Ata që janë përgjegjës për shkatrimin e provave duhet të vijnë përpara drejtësisë. Jemi në pritje të përfundimit të çështjes gjyqësore për personat që vranë. Prokurori na informoi se edhe hetimi në lidhje me provat ende nuk ka përfunduar dhe na premtoi se do të na informojë. Gjykata duhet të veprojë në mënyrë të tillë që të ketë ndëshkueshmëri dhe personat përgjegjës të dënohen. Ky reagim i Komisionerit të Lartë të Këshillit të Evropës vjen pak ditë pasi gjykata e apelit dha dënime minimale për dy të akuzuarit kryesor të 21 janarit, ish komandantin e gardës Andrea Prendi si dhe ish gardistin Agim Lupo.